Ka ndërruar jetë në moshën 77 vjeçare regjizori i njohur Kristaq Mitro. Ai është i njohur për publikun shqiptar për filmat e tij, sikur Zbardh një ditë, Toke për gjakur, Dimri i fundit, Nusja dhe Shtetrethimi, Liria vdekje e shumë të tjerë. Mitro është regjizori më shumë se 12 filmave që kanë lënë gjurmë në kineman shqiptare dhe që kanë prezantuar artin shqiptar në skenat botërore. Ndërsa ka qenë pedagog në Akademinë e Arteve, duke dhënë kontribut në formimin e brezave të kinastëve dhe artistëve shqiptar. Lajmi për vdekjen e tij e ka dhënë kolegu Mevlan Shanaj. Përmes një postimi në Facebook ai shkruan se emri dhe figura e Mitros do të mbahet mend gjithmonë, pasi i ka lënë artit shqiptar vepra me sukses të pakontestuara. Mitro është vlerësuar me shumë tituj midis tyre dhe artistë merituar. Për disa kohësh ai vuante nga një sëmundje e rëndë.